Do të flasim tani për diçka tjetër. Më saktësisht për fotografët. Në këtë kohë, që është e vërteta, fotografët janë në mesin atyre që janë më të dëmtuarit sa i përket punës që ata bëjnë, në kuptimin që photoshooting dhe gjithë çfarë tjetër kanë pasur në plan të realizojnë, janë anuluar për shkak të pandemisë dhe situatës në cilën gjendet e gjithë bota. Njëri prej tyre është edhe fotografi Sefer Aliçkaj. Seferin ju keni pasur mundësi ta njeni nëpërmjet garës Fotoja Ime, ai në vitin 2015 ka qenë fitues i kësaj gare dhe që nga atëherë ai ka realizuar një varg fotosesionesh, fotografi nga më të bukurat ku kryesisht na e ka prezantuar komunën e Skënderajt. Në këtë kohë Seferi është i fokusuar që në mungesë të krejt atyre aranxhimeve që ka pas, të realizoj fotografi të fshatrave të cilët gjendën në komunën e Skënderajt. Dhe në fakt, kjo nisë me ti nga ka bërë që të kuptoj më mirë bukurinë e këtyre fshatrave të cilët jo të gjithë kemi pasur fatin që t'i shohim. Dhe gjatë këtyre fotografive që ai ka bërë në komunën e Skënderajt, në fshatrat e ti, ai ka arritur që të pak të ngështu po thuet, për herë të parë të dokumentoj edhe prezencën e Shqiponjes që një si Shkaba në një pjesë të Skënderajt. Është fjala për fshatin Syregan, vendi ku ai ka arritur të kapi imazhet e kësaj Shqiponje e cila, po besoj edhe ju e dini, është në mesin e shpecieve të cilat janë të rrezikuara që të zhduken. Për më shumë, po e ndjekim rrëfimin e Seferit i cili na flet për punën që është duke bërë me fotografi në fshatrat e Drenicës, por edhe për Shqiponjen të cilën ai arriti që ta kapi imazhin e saj. Fotografi Sefer Aliçkaj, njëri nga fituesit e garës Fotoja Ime në emisionin Pombar. Përveç fotove të shumta të botës së egër që ka realizuar deri më tani, fotografi Aliçkaj në komunën e Skënderajt dhe jo vetëm, është i njohur dhe i kërkuar për fotografinë e tij artistike dhe shumë të veçantë. Këtë ditë kur gjithçka është e mbyllur për shkak të pandemisë COVID-19, fotografi Aliçkaj është duke shfrytzuar që të realizojë fotografi të fshatrave të Drenicës, të cilat në stinën e pranverës duken paradhor. Kam filluar një ide fotografimin e fshatrave. Është një ide e mbashme e një, po për shkak të punëve të mia dhe angazhimeve s'kam pasur mundësi më herët që të filloj. Kam filluar me fshatrën e bashkisë Luan Trikurcit, kam e vazhduar me fshatrat të tjerë. Unë bashkë me shokin tim Ardian Lushtaku, që ne falenderoj, i cili më ka përshkangjitur në këtë projekt. Ne do të vazhdojmë, do të fotografojmë të gjitha fshatrat e Skënderajt. Ne e dim se Skënderaj ka fshatra mjaft të bukur, dhe si e cekëm si për shembull Kuqica, Aqareva, e shumë fshatrat e Skënderajt. Sa e kanë mirëprit banorët këtë iniciativë, sepse po shoh që janë shpërndarje të mëdha po të di. Po, domethënë ideja ime është pritur mjaft mirë nga qytetarët e Skënderajt. Unë i falenderoj gjithë se cilën për të gjitha mesazhat që më kanë dërguar dhe komentet për të cilët janë bërë. Duke fotografuar fshatra të ndryshëm, njëri mbas tjetrit, Aliçkaj arriti të fotografojë edhe një shpend që gjendet në listën e shpezëve të rrezikuara që të zhduken. Këtu në fshatin Syrigan, duke realizuar foto për projektin e tij, ai nëpërmjet fotografive arriti të dokumentoj praninë e Shkabës, shqiponjës së famshme që është e rrezikuar nga zhdukja. Besohet se kjo fotografi është e para e Shkabës në Kosovë. Është ku mjaft e qelluar, sepse jemi në stinën e pranverës dhe shpesh shtektojnë
Dhe bon, ideja ime për të fotografuar shodrat na ma mundësën që të fotografojnë dhe shpes. Bon, shpes dhe dojtë të nëshmë, sepse në Drenis ka mjaft shpes, por edhe kafsh, të cilat më ka mundësuar që të fotografoj edhe në fushën e wildlife. Në këtë kohë kur natyra ringjallet, Seferi do të ishte duke realizuar photoshooting me çifte të shumta të kësaj ane. Por një gjë të tillë është duke ja ndaluar pandemia, e cila ka prekur çdo celulë të shoqërisë dhe ekonomisë tonë. Këtë e thotë edhe Seferi, i cili pohon se tashmë të gjitha terminet për photoshooting i ka të anuluara. Dhe më thonë na që 2 muaj na nuk punoja në lokal, bashkë me vlonë të jenë më thonë. Ka ndiku shumë, sepse na këtë termine që i kena posë vejrës të shëtin nga të osma jenë na nuk lukë. Por shpesoj dhe që ka më bonë, dhe më ka me valu kjo situatë dhe sej që do të vetë. Gjithë këtë situatë që mund t'i ketë dëmtuar ekonomikisht fotografët në Kosovë, po e marim si diçka pozitive për fotografinë, sepse një numër i madh i fotografëve në këtë kohë janë fokusuar kryesisht në natyrë dhe kështu nëpërmjet artit të tyre, në mënyrë unike, po prezentojnë madhështinë dhe bukurinë e vendit tonë.